Opozita ka protestuar para ditën e së mërkurës në qytetin e Rëshenit kundër qeverisë dhe pushtetit vendor në mirëditë që drejtohet nga të majtët. Organizimit të degës së Partisë Demokratike ju bashkuan qindra mirëditorë, të cilët marshuan nëpër rrugët e qytetit me thirrje dhe pankarta aramaik, ndërsa në shenjë simbolike dogjën dhe në pankartë me figurën e kryeministrit. Sot është koha për protestë. Mirëdita është zgjuar sot. Sepse në krye të qeverisë, në krye të shtetit, në krye të prokurorisë, në krye të gjykatës, në krye të gjykatës kushtetuese, në krye të gjithçkaje është një personalitet shumë ordinar, është Edi Rama, i cili është rrëzuar. Po për çfarë proteston një ditë sot? Për çfarë? Për familjet që janë lënë në mëshirë të fatit, për rininë e cila po migron në mënyrë dërmuese masivisht drejt Tiranës. Për çfarë protestojnë sot? Për çfarë? Kundrejt kësaj bashkie korruptuar e cila është marrë me koncesion nga 5 njerëz, nga një grush njerëzish që numërohen në gishtat e dorës, të cilat e shohin bashkinë si interes për të përfituar për vete dhe jo për qytetarët e Mirëditës. Ky është i shtet letre, ky është i shtet kartoni. Unë nuk e kisha menduar në njerë që në Mirëditën time, Velinën time, si biri kësaj zone, do të shikoja fotografinë e Madurës në mes Rëshenit. Mbas 30 vjetës demokracie. Në fjallën e tyre, përfaqësuesit e Partisë Demokratike akuzuan qeverinë si të lidhur me krimin, ndërsa bën thirrje për pjesëmarrje masive në protestën e 19 majit në Tiranë. Sot, Mirëdita proteston kundër papunësisë, Mirëdita proteston kundër varfërisë, kundër çmimeve të larta, kundër taksave të larta, kundër pushtetit qendror, por edhe atij vendor, sepse është një pushtet pa vizion, një qeverisje korruptive dhe nepotike. Ndaj ju ftoj secilin nga ju me 19 maj në orën 18:30 përpara kryeministrisë t'i japim goditje finale. Dilni për hallet tuaja se po ju vjen ralla. Qofse dikush arrestohet sot, qofse po vjedhet një pasuri, nesër do jetë ralla jote. Qofse fëmia dikujt buan për bukë sot, nesër do jetë mos sot është ralla tjetër e fëmisë tënë. Prandaj duhet vini në Tiranë ta shporim për veten tuaj, jo për partin, jo politikisht. Mirëdita në dy zgjedhjet e fundit ka qenë në goditjen e rrept një administrate e cila i kalon kohën e mbrojtjes. Një administrate e cila drejtohet nga një kryetar bashkie i cili natyrisht më shumë rrit Tiranë se Mirëditë, më shumë interesojnë aferet e veta korruptive se takimet dhe zgjidhja e problemeve të zonës, ndaj mirëtuarit sot presion jo vetëm për largimin e Tiranës, por edhe për largimin e krye bashkiakut në rezideta. Protestë organizuar nga dega lokale e Partisë Demokratike në Mirëditë u monitorua nga forcat policore, ndërsa fatmirësisht nuk u regjistruan incidente.